Vion rritja e numrit të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 225 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 26 raste pozitive të gjitha në Tiranë. Nga hetimi thelluar epidemiologjik janë testuar 73 personel shëndetësor, nga të cilët 12 kanë rezultuar pozitiv në QST, të gjithë pa simptoma. Instituti Shëndetit Publik deklaron se vion hetimi i thelluar epidemiologjik për disa raste të reja në kryeqytet. Në spitalin infektiv aktualisht po trajtohen 24 pacient, nga të cilët 3 janë në terapi intensive. Në 24 orët e fundit janë shëruar 11 qytetar, duke e çuar në 823 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Tirana vazhdon të jetë vatra kryesore në vend, me një numër të lartë të rasteve ditore të konfirmuara pozitiv me COVID-19. Në të gjitha zonat e tjera në Shqipëri, megjithëse janë kryer testime, rezultojnë për të dytën ditë radhazi pa raste të reja. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 225 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 26 raste pozitive, të gjitha në Tiranë. Janë testuar në total gjatë 24 orëve të fundit 73 personel shëndetësor, nga të cilët 12 kanë rezultuar pozitiv. Janë mjek, infermier dhe sanitar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, të gjithë fatmirësisht pa simptoma. Në total, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë konfirmuar 20 persona të prekur, personel shëndetësor dhe pacient, kontakte të rastit të identifikuar 3 ditë më parë. Vazhdon hetimi epidemiologjik i rasteve të reja. Në spitalin infektiv aktualisht po trajtohen 24 pacient, nga të cilët 3 janë në terapi intensive. Në 24 orët e fundit janë të shëruar 11 qytetarë, duke çuar në 823 numrin e të shëruarve që nga fillimi i kësaj epidemie. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 15.000 testime molekulare dhe serologjike, ndërsa numri i rasteve të konfirmuara pozitiv në të gjithë vendin është 1076. Prej tyre mbi 76% janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë 220 persona aktiv, kryesisht në Tiranë, në Durrës dhe në Kruaj.